Përshëndetje të nëse të dashur. Sot do të flasim për përbërjen e ujit. Me ju do të jetë Uliza Kuçi, mësimdhënësja Kimis. Pra sot do të flasim për procesin e elektrolizës së ujit. Do të flasim pak për përbërjen e ujit, për disa fakte mbi ujin. Përbërja e ujit. Edhe nëse e vrejmë ujin e pastër me sy, me zmadhues ose me mikroskop, nuk mund t'i dallojmë përbërësit e tij. Për ta vërtetuar që uji është substancë e përbërë, bëjmë analizën e tij, duke zbërthyer me rrymë elektrike. Zhvillojmë eksperimentin për zbërthimin e ujit. Pra mjetet e punës që na duhen, dy eproveta, vaska me ujë, bateri elektrike, acid sulforik dhe dy elektroda. Në një vasë të mbushur me ujë zhytën dy eproveta të kthyera mbrapsht. Në ujin e vaskës shtojmë disa pika acid sulforik. Në grykën e eprovetave vendosen elektrodat. Njëra elektrodë lidhet për polin pozitiv të baterisë elektrike, ndërsa tjetra për polin negativ. Pas një kohe, në eprovetat lirohen gazra. Lirimi i gazrave vërehet me rënjën e nivelit të ujit në eproveta. Vëreni në cilën e provetë është liruar më shumë gaz. Pas kryerjes së eksperimentit, e provetat mbyllen me gishtë dhe nxirren nga vaska. Fillimisht në grykën e provetës së parë afrohet një fije e ndezur e shkrepsës. Pastaj në grykën e provetës së dytë afrohet një fije e ndezur e shkrepsës. Pra, gazi i mbledhur në provetën e parë, e cila është e vendosur mbi elektrodën negative, ndezet me pëlcitje të lehtë. Ndërsa, fija shkrepsës fikët, pra ky gaz digjet, por nuk ndihmon djegjen. Në provetën e dytë, të vendosur mbi elektrodën pozitive, është liruar sasi për gjysmë më e vogël e gazit se në provetën e parë. Gazi i mbledhur në eprovetën e dytë e ndihmon djegjen e fijes së shkrepsës, e cila digjet me flakë më të shëndritshme. Ky gaz nuk digjet, por e ndihmon djegjen. Siç vërehet nga ky eksperiment, uji është substancë e përbërë. Përbëhet pra nga oksigjeni dhe hidrogjeni. Gjithashtu vërehet edhe nga vëllimet e liruara. Uji përmban dy pjesë vëllimore, hidrogjen dhe një pjesë vëllimore oksigjen. Nga kjo del se molekula ujit përmban dy atome hidrogjen dhe një atom oksigjen. Prandaj, formula ujit shkruhet H2O. Uji është substancë domosdoshme për jetën. Organizmat e gjalla e shfrytëzojnë ujin për kryerjen e funksioneve jetësore. Njeriu e shfrytëzon ujin për nevoja të tjera, si për pastrim, për larje të rrobave, për ujitje e tjera. Uji përdoret edhe për procese industriale. Shumica e ujrave në natyrë janë të ndotura nga hedhurinat e ndryshme. Ujrat e kanalizimeve nga vendbanimet shkarkohen në lumenj, gjithashtu edhe ujrat të cilat derdhen nga fabrikat e ndryshme shkarkohen në lumenj. Këta ujra përmbajnë ndotës, të cilët e rrezikojnë jetën e gjallësave dhe të njerëzit. Për të parandaluar ndotjen e ujrave, duhet të pastruhen para se të shkarkohen në lumenj. Fakte mbi ujin. Në tokë ndodhen rreth 1.360 milion kilometra kub ujë. Nëse i gjithë ujë që gjendet në planetin tonë, në oqeane, në liçene, lumenje, në atmosferë, dhe nëse bora, akullnajat, do shkrinë me njëherë, atëherë si përfaqja e tokës do të mbulohej me një shtresë ujë me thellësi të përgjithshme prej 3 kilometrash. Ujë është burim natyror, ashtu si që është edhe qymyri, nafta, hekuri dhe mineralet e tjera. ...97% e ujë që gjendet në botë përbëhet nga ujë i kripur i oqeaneve dhe i detave, ndërsa 3% e ujit është ujë i ëmbël.
Ky do tjetë angazhimi juaj për këtë njësi mesimore, pra si mund të bëhet zbërthimi i ujit. Dhe, shënoni disa fjali për përdorimin e ujit. Për shembull, ne kemi marrë një shembull që uji përdoret për pije dhe për kryerje në funksioneve jetësore. Shënoni disa prej ujrave të pastër dhe ujrave të ndotur. Këtu duhet t'i klasifikoni pra disa ujra të pastër dhe disa ujra të ndotur. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj.